тысяча, рот, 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 тысяча, тысяча, рот, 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 тысяча. Si non da bada si da cifra, sperolina non sta cifra, era ne non sardina ne non, even ne non sbreclosor per da ci, buda non, hoina, pisa, muda, ya, si buda, non. Më sot këtyre kime si kolizme në nëmën botat a shqip jëtë në kolizke përnuta që këmë popore. A ti që kua që më bërë të shdio e vanë, ti ndjerë e zorë pasha papi në sënë gjëmë tëjmë në nëmën në këshorit a shqip shangoj. U jemë në papak? A pa hanë fara? Nuk kime ongën më fara, për kime ongën këra. Ku me ta shqip i dhe dhe nësë me të mytë, përsh më të zonësha. Në në goj ku me ta shqip, ku me të mytë, o më doki ku me ta shqip. Rock the chief, rock the chief.